Plani tonë të jashtëzakonshëm të digitalizimit të sistemit të drejtësisë i shtohet portali kryesor i aktorit më të rëndësishëm, sistemi gjyqësor. Nga dita e sotme, Ministria e Drejtësisë publikon në internet portalin më të ri në Shqipërinë digjitale, www.gjykata.gov.al, si mjetin e teknologjisë moderne të komunikimit në fushën e drejtësisë dhe menaxhimit të çështjeve gjyqësore. Portali gjykatave shqiptare është i përbërë nga 32 websajte për të gjitha gjykatat e shkallës së parë, gjykatat e apelit dhe gjykatën e lartë. Në websajtin e çdo gjykate ka informacion të personalizuar për atë gjykatë. Portali i ri transformon sistemin aktual të menaxhimit të çështjeve duke ofruar rreth 8 funksionalitete të shtuara dhe duke zhndruar atë nga një sistem i decentralizuar të dhënash për çdo gjykatë në një sistem të përqendruar piramidal që garanton sistemin e gjurmimit të çështjes nga momenti i paraqitjes në gjykatë deri në përfundim në të gjitha shkallët të gjykimit dhe ekzekutimin të saj. Ai ka zgjeruar kapacitetet për të ruajtur në arkivën digjitale gjithë arkivën gjyqësore, përfshi të dhënat e nxjerra nga sistemi audio recording për të gjithë sistemin gjyqësor në Shqipëri. Ai është lehtësisht i kuptueshëm dhe i përdorshëm për çdo qytetar apo aktor i drejtësisë me veprime shumë të thjeshta. Informacioni është i plotë dhe në kohë reale për çdo çështje gjyqësore në çdo gjykatë të vendit. Çdo çështje gjyqësore mund të gjurmohet në të gjitha shkallët e sistemit gjyqësor me të gjitha të dhënat e saj. Qytetarët mund të marrin online 24 orë në 24 informacion të detajuar për çështjen në gjykim, nga momenti i paraqitjes së pedis, hedhjes së shortit, kalendarin dhe vendin e seancave gjyqësore dhe të gjithë indikatorët e performancës të administratës gjyqësore. Sistemi i ri mund të realizojë transferimin elektronik të çështjes nga një gjykatë në tjetrën duke mjaftuar vetëm disa klikime të thjeshta. Portali ofron mundësinë inspektorëve të Ministrisë së Drejtësisë dhe Këshillit të Lartë të Drejtësisë, duke përdorur një username dhe pasuard të caktuar, të marrin gjithë informacionin elektronik të çdo dosje gjyqësore, pa lëvizur nga tavolina e tyre. Vizitat e tyre në gjykata do të jenë minimale. Kjo do të ulë kontaktin direkt me gjyqtarët dhe administratën gjyqësore në funksion të eficiencës të inspektimit dhe luftës ndaj korrupsionit në drejtësi. Sistemi i ri, pas shtimit të 8 moduleve të reja, eliminon të gjitha vështirësitë e sistemit të mëparshëm dhe nga sot, bazat e të dhënave të pavarura të sistemit të menaxhimit të çështjeve gjyqësore komunikojnë njëkohësisht me një server qendror, i ngritur nga Ministria e Drejtësisë. Çdo informacion mbi çështje gjyqësore që ndodhen në bazën e të dhënave në çdo gjykatë kopiohet në serverin qendror, duke krijuar kështu një bazë të dhënash qendrore me informacion të përditësuar me gjithë arkivën e gjykatave. Portali i ri siguron një arkiv digjitale për gjithë sistemin gjyqësor në Shqipëri. Portali zhvillon mundësinë e komunikimeve elektronike ndërmjet gjithë gjyqtarëve në Shqipëri. Përdorimi i tij lehtëson rrjetin në nivel të profesionistëve të drejtësisë, por dhe ndihmon qytetarët, operatorët ekonomik dhe praktikantët e ligjit në drejtim të qasjes së tyre në sistemin e drejtësisë. Portali zgjidh nga çështjet më të vështira, siç është mbledhja dhe përpunimi automatik i statistikave për çdo gjyqtar, për çdo gjykatë në nivel kombëtar. Ai ndihmon në një vlerësim real të punës dhe performancës së çdo gjyqtari, duke ndihmuar realisht autoritetet për vlerësimin e gjyqtarëve për efekt të karrierës. Ne po përpiqemi që nëpërmjet digitalizimit, drejtësia jo vetëm të jepet, por edhe të duket. Drejtësia të jetë më transparente, më e përgjegjshme, më profesionale dhe më e besueshme. Mirë se vini në Shqipërinë digjitale. Projekti ynë vazhdon.